që vetën të nuhet atje për dy fije droge atje njëme, tjetën 10 vjetë atje e biri posë e fukarat, s'kam zha buk. Edhe nuk u përkat që deri ma, kusë për këta, zëtë rinjë të për dësht, e në gjithë politikanë të tjerë u bëka gjema. Dhe ndaj, mendimi im dërësia, duke si kur ka shëndia, të këtu kështë e do të kushtë të balisave, okay. Por dërështë dërësia, kur unë pishinja të gjithë më bra pa hetërëve, Sali Berishën, në zëparin, që shkatërojnë vendin e do gjina vrau në preu, e gjithë kompani, kush ka vjedhur të majnë të dakord. Të dalin pa, o ti me, ore unë duhe pasurin, o andi, o e populli po vuam 100.000 ektensionore, a i vete bretha me ikë, me regurohet me vete, ku dhe ato pare, nëse ikë, nëse breth, do thoshtë ja i ka agendën e ti të punës, për gruja që ka, ha? Dua dhe unë të marrë plakën, të bretë ashtë gjithë pali, shkam pik nafta që edhe e mbaja ty, i dhe mriti plakë se unë do krem të apë. Re, andi. Atë mërzitet zonja që nuk e nëzirë. Po, në njëra, andi, që ku ashtu, po, ka sa bënë se pleqerime, ku të me i. Okej, mirë. E ma me të mirë, unë pasaj. Kërë me bejtëm, i qënë e bishka këshu, e thë da, me këtëm gjenjerë muatë, jo, me të kjo, po, kemi nga fukar lërë. Prapë se pas ke marrë me të mirë të mamë. Mirë, faleminderit, faleminderit. Të përshëndes për telefonatën dhe mendimi që ndanë në studio. Esmi tjetër opinion, vjoni vëdoni në sondaj pik.tv. Për te gjithë qka e që ka ndodhur, letë temi gjithë cili e ka një mendim dhe një pyetje kryesore të drejt për drejt, për ata që në ndjekin është si e pasjush, si e vlerësoni këtë vendim të gjykatave. Pra, përdosim babale, një vit burgim me akuzën e kallëzimit të rem. Përshëndetje. Mirë mëngjes. Përshëndetje, mëngjes. Ngrini pak zërin, ose ju lutem afroni pak në telefon, që të kemë si të dëgjojmë më mirë. Unë sot pas kam zë, okej, nuk është se mungon, në fakt, po pas kam zë gojë gjakë. Që ju lutem, ngrini pak zërin që të dëgjojmë. Më thuaj. Mundë të flisë një zonjë. Përshëndetje, jemi në komunikim. Kej, marim i tjetër telefonat, nuk e jemi më zonjën. Urdëroni, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, për shëndetje, edhe sot diskutojmë pra ndërimin Ervin Saljanit, edhe komentojmë gjithë shka ndodhi ditën e djeshme, pra ku është vedërzuar edhe shtransferuar në Burgun e Firit, ku të dëvoj dënimin. Mirë mëngjes. Mund të flisni. Mirë mëngjes, urimër për emisioni. Ju falendrojë për telefonatën, më thuaj. Po, si të futet në Burg Saljani, kur zë nga drejtoj ne përvesat a i Burg? Dje vajti në Burg, zodi Saljani, dje vajti në Burg. Po ne, kur zë nga drejtoj përvesat i a i, unë i ofë se anë shumë mirë u mire. Oke, pa i deputet ishte, nuk ishte minister, kërë minister. A i duke që kur folë në parlament, duke se që a Burri është. A i të kishte hymë me kohë. Po pëse të kishtë e hyrë me ko? Në në burgë në kjetë kotë. Po pëse me a do mërë me, duket a i duket që në fëtyrë. A i të futë në burgë e jo i vitë, po 10 vjetë të rinë atje. Po pëse 30 vjetë? Në burgë në futë është kotë, ose nuk duhet futë është kotë, duhet futë është me një akuzë me në qka dhe dëmimi është... Nuk të drejtojnë familje tonë a i burë, hasi hymë botë, nuk bëmë vakit në drejtojnë e në vend që të njën pensionet e dima ekonomike, poplit, ajë që folë, ajë folë këtë më kodat e në parlament. Urime për emisionin.